Disa ditë pas ngjarjes së rënd ku 37 vjeçaria Fatbarda Tafa u vra me thikë teksa dy të rinj tentuan ta grabisnin, ministri i Brendshëm Flamur Noka deklaron se nuk do të ketë më diferencime të krimeve. Sipas tij, si për krimin e rënda të lehtë, do të ndiqet e njëjta lingoditse nga strukturat e policisë. Policia e shtetit nuk do të ketë më ndarje në krim. Krimi nuk ka ndarje, krimi nuk mund ndahet në krim i lehtë dhe krim i rëndë. Krimi nuk mund të jetë krim rruge dhe krim i sofistikuar. Krimi është krim dhe do goditet në gjenezën e tij. Ministri Noka i bëri këto deklarata pas vizitës në familjen e viktimës Fatbarda Tafa, në Ardhish të Shijakut. Kreu i Ministrisë së Brendshme i bëri apel prokurorisë dhe gjykatave jo vetëm për bashkëpunim, por edhe që të jenë korrekt në zbatimin e ligjit. Një ditë më parë, policia njoftoi arrestimin e të dyshuarit kryesor për vrasjen, 20-vjeçarin Aldo Hoxha, ndërkohë që Noka u shpreh këtë të dielë se strukturat e rendit janë shumë pranë kapjes edhe të bashkëpunëtorit në krimin makabër.